Përjashtimi 24 deputeteve të opozitës ka bënë vështirësi Partinë Demokratike në betejën e saj për të hetuar konvencionet në shëndetësi, pasi nga 7 anëtarë që PD ka në këtë komision, 5 janë të përjashtuar për 40 ditë. Vetë komisioni hetimore mbaron mandatin 22 tetor, ndaj kryetari Albana Vokshi i kërkoi kryeparlamentares Elisa Spiropali të lejoi deputetët të marrin pjesë në mbledhjet e komisionit hetimor. Unë vlerësoj që s'ka vend për të pezulluar sepse ju jeni 4 anëtarë, pra ke edhe 2 zëvendësues që janë të padënuar. Ju në çdo rast jeni minorancë, pra edhe sikur të jeni 7 anëtarë. Po prit për ta mbaruar. Kërkesa jonë është ato që ka votuar seanca plenare. Jo zëvendësuesit. Nuk bëhet me zëvendësues komisioni hetimor. Zëvendësuesit janë kur smuret njëri, kur mungon me arsye. O zonja, do të marrësh vendim vet. Nuk bëhet komisioni hetimor me zëvendësues. Dakor, pra do na lejo. Unë dua ato të 5 që janë zgjedhur. Vokshi vuri në dukje se nuk mund të hetojë Partia Socialiste konvencionet e qeverisë, duke këm ngulur në kthimin e kolegëve demokrat në komision. Po si ju mendoni që këta deputet të qeverisë dhe të Ramës, që mbrojnë konvencionet e qeverisë dhe të Ramës, mund të hetojnë konvencionet abuzive të qeverisë dhe të Ramës, por nuk ndodhë, është karagjozllëk. Është turpi madh kjo që po bëni. Me konsensus, socialistët e demokratët vendosën të mos zhvillojnë seancat dëgjimore me dëshmitarët, derisa të sqarohet situata me 5 deputetët e Partisë Demokratike, të cilët janë të përjashtuar.